gjinse. E amenon që kish po se kishe shumë me pos diçka me burimin jashtë. Apo mund si viç pak. A amenon që kishe shumë me pos diçka me burimin jashtë. Dashuria, pe dashurisë ndodh gjithçka. Pse jo? Edhe më vllai, po. Po më pse jo? Unë vim nga familje tjetër, vim intelektual. Edhe ai është njeri, edhe ai ka ndjenja, edhe ai ka edhe ai dashuron. Me rrafta, me grushta të tjerë. Menoj që rrezi. Pe dashurit, dashurisë pritet gjithçka. A ka mundësi? Lutna, me respektu dorkën, të cilën na kanë ftu për hatër, nëse jo për hatër të banorëve, për hatër të publikut. Se respekton ai po jo. Po për hatër të publikut me rrezi. Për hatër publikut që çesa vjet je me ta. Mua që mbrohem. Lutem, po lutem. Rrezi. Wow, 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 wow. Mua që mbrohem. Fleta po atin që sulmon. Hej! Plak, ka për situatër, se në namë. Rezar, poli!